Lëkundje të forta tërmeti janë ndjerë pas ditën e sotme në kryeqytetin turk Ankara. Sipas Qendrës Europiane për Tërmetet, magnituda ishte 4.5 ball e shkallës Richter, ndërsa thellësia vetëm 2 km. Epiqendra ishte rreth i Kaleçik në afërsi të Ankaras, ndërkohë që fatmirësisht deri më tani nuk është raportuar për viktima apo për dëme materiale. Më 30 tetor, një tërmet i fuqishëm me magnitud 6.6 ball i shkallës Richter tronditi qytetin e tretë më të madh të Turqisë, Izmirin, duke vrarë të paktën 115 persona dhe duke plagosur më shumë se 1000 të tjerë.